Amen. Është zbuluar sot obelisku kushtuar aksionit të parë të armatosur të UÇK-s kundër okupaturit serb që u zhvillua 26 vite më parë. Ky aksion i UÇK-s ka shkaktuar shumë humbje tek populli serb, duke lënë të vrarë shumë njerëz, polic e pati edhe humbje materiale. Ky aksion u zhvillua në krye me heroin e kombit Recep Bislimi, si dhe luftëtarët Ferhat Shala, Afrim Nuha e Idriz Hajdari. Kryetari Ferizajt Agimaliu me këtë rast, luftëtarët i vlerësoi lart, ata që sollën lirinë e Kosovës. Si sot, 26 vjet më parë, në natën e 12 shtatorit të vitit 1997, në këtë vend, nën syt e majës e freskisë së Luvotenit, në gjau historia. Rubria shekullore serbe u shkund në trevën e Ferizajt me të parat krisma të pushkës të luftës organizuar shqirimtare për lirin e Kosovës në trevën tonë. Ndodhi aksioni par i ushtrisë shqirimtare të Kosovës në regionin e Ferizajt me urdhër të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë shqirimtare të Kosovës me cak postblokun namzi të policisë serbe në udhkryqin Ferizaj Shkup këtu në fshatin Grilicë. Ishin luftëtarët si patrembur të liris, ata që kryen këtë aksion. Ata ishin 4. Plot guxim, zemër që lek për komp, liri e dhe me vdekjen që ishinin përbushëm luftëtarët e liris. Ferhat Shala, Idriz Hajdari e Afrim Nuha, u dhequr nga heroi Kosovës, Recep Bislimi, i kthyen gjykën e pushkës e mortajen okupatorit serb, që këtë kalim rrugor, si dhe gjithë Kosovën, e kishte shëndruar në ankth, tortur, lemeri, pranga, vdekje e rëbri për popullatën shqiptare në Ferizaj e gjithandej Republikës. Asgjë nuk ishte më shtrejtë si liria për luftëtarët e ushtrisë shqirimtare të Kosovës. As jeta e tyre, as gjaku një mak. Asgjë nuk i trembi as Recepin, Ferhatin, Idrizin e Afrimin, si edhe qindra e mira pushtë të dilmoshave e vashave të Kosovës që ja kthyen plumbin në ball regjimit fashist serboslav. Najt Hasani bëri evokim të kujtimeve të ditëve kur nisi ky aksion. Sa më larg në vite të ngjarjeve të zhvilluara të asaj kohe të luftës son të ushtrisë shqiptare të Kosovës, aq më të rëndësishme po vlerësohen e do të vlerësohen lufta jonë. Guximi, vendosmëria dhe largpamësia veprimit ushtarak të zgjedhjes së çështës së Kosovës me luftë armatosur për qëndrimin dhe lirinë e Kosovës. Nga sot kanë kaluar shumë vite nga dita e aksionit të përgjithshëm të armatosur në gjithë Kosovën. Por kjo ditë tregon seriozitetin e luftës sonë, vendosmërinë e djembe tanë, vajzave tona, për të kapur armët dhe me armë për të luftuar e fituar lirinë e qlirur Kosovën. Djemt si Regja, Veziri, tashmë dëshmor e heroj Kosovës, Gjaviti, veteran, tashmë indjer, të gjallët e atyre të betejave të luftës sonë, heroike që vendit e popullit ton i dhanë lirinë, qlirimin, popullit ja kthyen krenarinë, dinitetin dhe bën të nderuar e vlerësuar mes kombëve që e duan dhe mbrojnë lirinë e fituar me gjak. Bashk luftëtari Recep Bislimit, Afrim Nuha, tha se ndihet me fat që e njohu e që bashkëpunoi me heroin Bislimin. Jam i nderuar që kam mundësin të ju drejtohem e të ndaj pak nga ju për ngjarjen që bëri i hënë të madhe dhe ishte konfirmim për vazhdimin e luftës sonë për liri e pavarësi. Të flasim sot pa përmendur heroin e kombit Recep Bislimi, është i pamundshëm, por nuk ka fjalë që e përshkruan personalitetin e tij. Të gjithë kemi dëgjuar shumë herë të flitet për heroin tonë të lavdeshëm, por jam i sigurt që prap nuk mund të paraqesim figurën madhështore të tij. Ndihem me fat që kisha mundësinë të e njeja dhe të bashkëpunoja me të. Ndërsa historiani Skënder Lutfiu ka treguar historinë e Recep Bislimit si nisi angazhimin e tij në aktivitetet e çështjes kombëtare.
I lindur dhe rritur në një familje abdhetare, Recep Bislimi filloi veprimtarinë e tij në të mirë të Çështjes Kombëtare që në rininë e tij. Si 15 vjeçar, ishte pjesëmarrës aktiv si shumë të rinj ferizajës në demonstratat e vitit 1981 në Ferizaj. Në ndërkohë, ai u angazhua përmes organizimeve të kohës në grupat ilegale përmes Lëvizjes Popullore për Republikën e Kosovës, më pas që mori emrin si Lëvizja Popullore e Kosovës, për rajonin e Ferizaj, për shka edhe u arrestua në vitin 1986. Më pastaj, për shkak të veprimtarisë së tij në kuadër të Lëvizjes së Fshet, Recep Bislimi, natën e 31 dhjetorit të vitit 1988, ishte arrestuar në Tuzl të Bosnjë e Hercegovinës, ku kryente shërbimin ushtarak. Krahas tij ishin arrestuar edhe burgosur edhe bashkëveprimtarët e tjerë të rajonit të Ferizaj. Për shkak të veprimtarisë dhe qëndrimeve të tij patriotike, gjykata e qarkut në Prishtinë në korrik të vitit 1988 e dënoi Recep Bislimin me 2 vjet burg. Në këto rrethana, ai u ka lehtë dhe u formsua si veprimtar i Çështjes Kombëtare. Në vitet 90, që me të drejtë konsiderohet periudha më dramatike për shqiptarët, deri në çlirimin e Kosovës më 12 qershor 1999, Recep Bislimi, krahas veprimtarisë së fshet, u aktivizua edhe në aktivitete legale në kuadër të Këshillit për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit në Ferizaj. I biri Recep Bislimit, Fisnik Bislimi, mes emocioneve ndër falënderime, tregoi se baba i tij në kohën kur ra dëshmor do të mbushte 31 vjeç, ndërsa si familje për herë u ndjen të mbështetur nga institucionet e qytetarët nga të gjitha anët. Në emër të familjes, t'ju përshëndes dhe t'ju shpreh mirënjohim dhe konsideratën e thellë për gjithë bashkëveprimtarët dhe bashkëluftëtarët e Bobit, me të cilët Rexha rrugtoi në gjithë veprimtarinë e tij ilegale deri tek veprimet konkrete luftaroke. E ku, edhe pas rënjes së tij, ata nuk ndaluan dhe vazhduan amanetin e babit dhe shumë dëshmorët të tjerë duke konkretizuar luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës me çlirimin e saj. Ne si familje ju falenderojmë dhe ju jemi mirënjohës që asnjëherë në çdo etapë nuk e kemi ndjerë veten të harruar e veç më sot që përurojmë këtë obelisk. Gjithashtu, në këtë moment, dua të ndoj me ju edhe një pjesë që nesër, po të ishte Bobi gjallë, do të feston të ditëlindjen e 57. Ndërsa, në atë ku, Rexha, po përgatitej të feston të ditëlindjen e 31. E të nderuar praneshëm, a ka ditëlindje më të bukur dhe më të lavdishme sesa duke dëgjuar krismat e mortojës dhe kalashnikove? Përveç obeliskut, sot Recep Bislimi u nderua edhe me homazhe tek varrezat e dëshmorve e edhe tek busti i tij në sheshin e qytetit. Lërim dëshmorve këmbit. Javdi.